vibrare în mirea mele. Ei vibrim të një noveliste e shumë të famshme italiane, ma dhe të toja e para dhe të deri tani e vetja, dhe e mëson, që është noveliste, si që është Gracia de Lenda, dhe që me romanin Mariana Sintra, na vjen në Shqip, me një Shqip e vërtet të punuar nga përkyesja Klodeta Vibra në bashkëpunim, dhe je kujdesur shumë, apo jo, e mirë. Po tash ju do t'i drejtohem profesoresh Klodetës. Qa e bën të veçantë të grua Marianën që edhe lexuesi të ta lexoj këtë libër. Disa mund ta kenë lexuar me siguri edhe në italisht, por që kur lexoj të shih besoj edhe sidomos nga ty Klodeta do të jetë një gjë më e bukur. Rita, faleminderit. Është shumë e rëndësishme momenti i parë që ti mësesh për të përfshirë ato lloj letërsie e cila për lexuesin e gjuhës ngrice do të përcjellë si zgjon një mesazh. Por më është shumë e rëndësishme përzgjedhja e shkrimtarës dhe përzgjedhja e vendos së shkrimtarës. Pse po punoj për ekonomisht për Gracia de Lenda? Sepse si shëtë edhe pak më parë, është e vetë një shkrimtare italiane, e cila e ka fituar shumë një Nobel pokoj një shekull më parë. Dhe që të mendoj që pasaj që të mendoj që Italia ka vërtet edhe në mëgjet personaje. Qëfar vedon se ka të veçan në stil që mori dhe qëmimi nobe? Unë gjithoj që Delega ka një stil shumë të veçanitë, është një detajiste i jashtëzakonshme, është një përshkruse, e cila ndërkohë që ti lexon paragrafet e Delegës, ti komendon se jemi një ekspozitë. Dhe bashkë me e mjërë... Edhe unë pikërisha të kam vjerë, dhe të ka një imazh pikturë. Dhe imazh e pikërisha, imazh e të detaj, e të në atë që të një shkëntare që e lëvron shumë mirë gjuhën, por kjo është një sfida dhe për përkëtuese. Pra, sa përkëtuese do tjetë në gjëndje që ta japu të imazh në gjuhën ngrice e po ta bërë të temi shumë të këndshëm edhe këtë pikturë të shprehur në fjalë, për ta bërë të këndshëm për lexuesin e tij. Unë gjithsej të gjithë fal. Shiko. No, falemirës sepse mirë është vetë shkrimtari, vetë poeti është shkrimtar. Dhe kjo ndihmon shumë për kthyesin, për të gjetur atë që është më e mira për lexuesin shqiptar. Pra është për të redaktores Ermira. Absolutisht. Është një libër i përkthyer ta themi italisht apo në romani. Sepse është shumë i rëndësishëm që libri kujtel, dhe për të ja përtej shumë i nëse, sepse përkthyesi është një rikrimues. Redaktori ndoshta është pas kuintave, por është paqë i rëndësishëm sa përkthyesi. Sepse një vepër, po qëse nuk kurohet, po qëse nuk pastrohet, po mësë rohë, kemi edhe punësën e Albasit me Dinë, e cila për një punë të shkëqër, dhe kur ti punon në ekip, unë gjithoj që gjërat bëhen bërë më bukur. Ndaj dhe pak bashkëpunimit me Mirën, sepse është e disata erë, është e disata vepër që ne nëzirin në gjurë shkëpe, unë të liber, ja ka një të tuar njësis. Edhe për të rrisjel dhe vëllëndje të të misjen dhe vëllëndje dhe të lecuës në Shqiptar, të kemi një misi a la treshato, është shumë e rëndësishme të kuptojmë që... Më keni futur dhe më ke treshja, për e? Për e një treshato, po. është shumë e rëndësishme që të kuptojmë njerët një mëzore, sepse duke qënë bakë, duke të punuar bashkë, besoj që zjeri kështë ka të një përpikë, një të dobi një mesaj. Për mua e shumë të rëndësishme për mesaje, që do të të dëshuria të në formë gjithon, nëse duan vërtet të rëndësisht i të, pambërësisht në gjari dhe që një rëman shfaqë, por të këmendoj një gjërë, një shërë të para, një kishtë e kërë emancipimit gjuaz. Dhe Gracia de Lenda është nga të pakta shkëntare, që teo shumë barjera dhe civilitet
nga Sardena, dhe u barierat, dhe ajo u përfoq në përmjet veprave të saj, si përgjisht të bëndë emancipimin e duat. Dhe po të shohë është, po duaj të gjitha vetë, një shetë të parë, dhe po duaj të gjitha vetë të Gresa Delega, ka personaje Parza Delega. Që shë falenderit dhe zemre rritët për besimit, dhe shpi votuaj se për gjithin të njënin dhe përshkëmën të pasur së parë. Potesi o mbërësirë për në fund që dhe ti e mira të thuan ato djeshmëri që pate, po që jo të arirë për mi keshë në fund dhe bashkëmëtore për negjen e gjitha, po djeshmëri që pate i gjatë kohës që punoni dhe për të, për të personal. Do këtë, po. Spar njerë i ka shumë falemnerit për gjithë mundësin, por duhet ka të ndëroj të tërveçantë dedikimin që Plodi ka sjerë me Deledën. Ndoshta këtu nisë pastaj edhe një lloj tjetër përgjegjësie ndaj punës tënde si redaktore. Vuajtja që vjen nga gjuha është një vuajtje sa për lexuesin, paqë edhe për veten tënde si, po them, si punojse e gjuhës, por si mbrojtëse e gjuhës. Në këtë sens, të kuptosh shkrimtarën se çfarë do të përcjell, por njëkohësisht të kuptosh për zgjedhjen që përfitja bën në funksion të asaj që ka të thotë zgjedhi leksuesi, të bëj paraprake një përgjegjësi të ruash përkthimin që ka bërë apo të ruash gjuhën nga fillimi veprën. Në mjetë të dyjave, shpesherë zhjelë dhe Klodin për afërsin, për forcë dhe mandë dhe si gjithë mëjë se që më bartë fjale që ajo për zhjelë, sepse duhet të kuptojnë dhe qëka. Jo vetëm si redaktore, por kur ti është e ndjekë për kësë, në gjithë veprime të sajtë, edhe vuajtë se gjatë përtimit, e ndjenë se ke shumë gjëra për të bërë bashkë me të, për të sjellë të lexuesi atë që është më pranë si funksion libri, por lexuesisht edhe si mesazh. Bëj një pyetje? Po. Me tre fjali mundaj të përshkruash Marianën se ti ke punuar aq vite në Suzile të Sje. Pa shkur, pëse është një personal, pëse do t'jetë për ata që do t'a lexojnë? Guxon, vendos dhe ka një botë madhe. Pavarësisht se thehet në fund, ndoshta për shkak të mjedisit, thyrjet janë nga njëherë piknisje për të vazhduar diçka tjetër. Do vetëm, apo jo, dhe më bukur një mesazh, ka që më rekomendoshim, më bukur nuk kishim se si ta mbyllim, që është një ditë me të vërtetë që nuk duhet të mungojë bibliotekës së lartë.